Kemi pozet për buk. Ja, ja. Kështu më tha. Bjen buk, a? Po sa buk? Godite! Godite! Kemi pozet për buk. Ja, ja. Kështu më tha. Ane s'ka lidhja, thuj Valentinës le t'gatun. Kështë do t'me bat bukën sot ta s'ka. Se e dhe shte ke buk s'ka, a? Kështë do, sot do kemi sfida. Edhe në qovë se heci mirë nesër bjen buk, ta. Sot kena sfida? Po. Po, kena mjela ty e bëjmë vej bukën. Po, s'ku më lodhë para projmet, kena më tesh. S'ko dhe të lohen. A ku më lodhë krejt, kur po vjen vogë t'jo, s'ko ujo, s'ko ujë, prit ujen, prit ujen. S'ko ujeqë. Po, lo. Mulla mujtë ftoftë. Ma në vesh këtë gatu në Valentina, pro. Shko thuj gatu ujë, se du një më në vogë. Do të një majtë sfida, të regullat. Jo, qëre, a ja u kalëzove qatë sen. Po. Qëre, e ka pu për një me është është, jena mitë për bugjet. Nëse s'mon sfit, thuj s'po du me mojt, për shumë, si kur abdi që ullëshin, dy orë në burë në drejka në shku. Kushta? Kena nevoj për bugjet, o burë. Ton kena nevoj për bugjet. S'po ki që anë që bëksi me angrë, se dhëtë me gatu vetë. Do kësha bëjnë në të sami kape, ha zëtë këtë të të cakë. Po shë zëtë shumë për me të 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 Dres. Idiot. A që jetë, a që jetë. Po i fleshtë këka që po të arrasë. Po të arrasë, ka? Po stash baloj, stash dej në fund, dej të kur dje buka, vetëm kur të shefti buka. Se forel! Po stash e kam e gatujt. Oho! Ku e që kam, a ke plejt mira, ke pëshua? Po së rajt i rajt. A pe na jondër? A pe princin me kollit bordikën? A jarë princja? Qa tha? Masë se diskutojmë fare. Nuk e diskutojmë fare, mëse vrejtmenin. Ti eshe qetë, mos shio. Do përëm njerë ke Leos. Dhe i them dvi babe Leos këtu në spektakl. U ta një e kuptova, Shku su përzije, në retëshë. O su përzije, më. Shku e falje. Hajt, falje, okej. Am ke falje. O Leo, taftëm të navim program, bëhen na familje madhe. A, qatëherë. Qatëherë u papuna. Qatë, të lezim. Leni, më shko. Shko se bosh nish me herë. Tërë shumë pak kapos, në t'i smalovë, kapos edhe pare neve t'i smalovit, për ne këna është një trend. Ata është ki folë. Folë për banë një mi falavejë, sa kukushi nuk është. Te i tje shamu ka prashit, ka ponu në dërtë më dari, për banë një mi falavejë, sa për henë. Pshë? Amë pak edhe TikTok-i, qërë TikTok-i ka fojët. Kinezi ka fojët. A di pse? Se do të me bënë TikTok-in pej 10.000-ve, followersa. 10.000, a maj me hi live? Po, 10.000 për me hi live. Pse? Për nejse ati, edhe pse i banë një mi, ati a je kalon me një mi. Qërë, a je ka bënë një mi se ati i konvenon, shumë, së ma shumë me hi live, konvenon. E përde, për qëta e kalon 1.000 followersa, ha dhe kjo në keq. Për neve o keq. Për neve o keq. Se, pi ban 1.000 pëhen gjdo kosh, bum, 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 ta shte 3 vjetë, shumë, që 3 vjetë, dhe që Kosovë, shumë ka një. Shumë, vërmi, atë fëtë u fëtë dëvëllënejti, si dikur që së ftyrë publike, së një famë shumë, së një banë kur 10.000. Me të blenë së monë, me të blenë së një lajë. Me followersa të blenë, në këtë lejën. E sa i kite? Në këm pas një para 2 vjetë e lojve, kur më pat bloku me 10 gosht, që më kanë dhejtë e këm pas bënë një dënim ndishka. Dhe famë në një ofqik të pëde, kështë dënim ke, me bikini. Unë shilë për gjithë. Halo, vazis loës, Rinesa? Një gjizdja? Ishë libidish? Ikë besë shumë bajat je bo. Kushe po bëhet? Ti.
O, kështu, zu. Kushe vë bëja? Ti. Mosu afra, thash, se si e kërkushe. Mosu afru, mosu afru, mosu afru. O, mosu afru, mosu afru. O, po se këmë, kruan e këmë. Hej, mosu raj këta po të vroja, mërë vesh. U, mësa ka tohë, pa shahi. Shofa shumë. Hec, shofa i këtojt. Pjeq. Qo? Për minerana. Mosu ras, shofa i këtojt. O, mas prak, mërë vesh. A pas Leon ti kështi vetë. Nuk e përbaloj dot edhe do iki, se për të nxjerë, nuk nxjerë dot muaj, ose ajo nuk donte që unë të vija këtu, s'u e kuptoj shumë mirë. Po po, unë s'lej ty për shkak të produksionit, thaj për artin tata ti këtu. Ajo ishte që tha, ju lutem, a mund të vi të paktën sikur një natë të rris. Si misafire. Ah, çfarë? Po tani që jam këtu, pse? Pse nuk sillet mirë? Ajo, së tonë në prasë, aja kujton se ka arti për shemë me në dita te ose me një qëka. Ufa, e lejë këshu qetë, boj loja në vetë, asë nuk e nga të smë, boj loja në vetë, si dojë. Ama ke loja ime mos ndërhy. E di vetë unë si e loj. O, Elizabeth, unë për të thëmë edhe, ja, për zote nuk jem total. Ajo, për donë më marë hakë për shemë shumë më njëra, këti pas për e rrinë qëllimi, se unë se leje për shemë, për zote, unë personalisht se leje të marë hakë, asë këti, asë këni. Se si të konë asaj për shemë, ti thotë Andreas, ki problem të i moshë, në e këto, në e këti. A disa keqë unë djeva unë aty? Po, normalë, normalë që o siklet e pra, se nuk, kush është ajo të hyke privatësia jo, se ajo privatësia jo. Qa duhet ty, mëse s'diu me e kap Andrea, me a thonë vete zime? Ose ajo kush e di e ka pas edhe për moshën e vete, se kush e di ka pëlqyë Andrea. Në ose ka nëjë pëlqim për nëjë tjetër këtu, ajo vetë. E ku i dihet? Pa edhe për Andrea, ku e dihet që se ka? Po ku i dihet? Po varët se për kë e ka këtu, se mund të ketë për ndonë një dhe thote, o, po ma ashur lisa, një gjo e ka këtu, ajo që e ndërhy. Ore, unë, po me da, usë lidhë masi për sënë këtu brejnë. Gjëmë, të deshë në të nësë arroba. Ska marrë këtu mu lidhë me njerës, hiqë fare. Po të më bojë ma, jo, se do me më bojë të qefë me një me zarë. Jo, me jo, unë lidhë me një person që më du unë. Qofë se du unë, nuk pysë asë një njëri, po në momenti që unë zdu asë një pëqa, për qa futë është ti? Ma beti është, këtu unë të thashtë edhe ditën kur ka arë që bo ma beti, këtu nuk e di shuritë sinqerë. Ajo do të zej prime në gjithë për vetë. Po, mërë, të të marri kjo vëmendja. Unë e kuptej shumë një, mu nuk më interesat e si ku mos dalë farë në prime aty. Në përvi farë nuk më interesat. Hiqë farë nuk më interesat. Ajo që vdes për vëmendje, a di si është, ajo që kërko vëmendje, ajo se merë. Ajo që se do, aty ti shko. Kështu prej për ndepë thejë, mos më ndohet këtë. Unë për vetë nuk e kam nevojë në asë cilëj prime, në asë gjohë thjeshtë. Kur vjen mundësia më fal që do mpyesit dhe kthej përgjigje kaq. Nuk duan që të bëhem bisedë, se sa më shumë bash, aq më shumë kritika merr. Po. Ma mirë fare ndonjëherë. Ma mirë. Po. Them ndonjëherë tim. Ja pra, ti e pe vetë që un për shembull kur nuk kisha për shembull që kishte zot gjumë të që isha smun. Ti po thua që nuk ka çaj ka çesh pjesë shumë qetësi për shembull. Ka çesh pjesë qetësi sa un kam vendosur 10 ditë që mos flas fare më asnjë. Tri shumë serioz që jam jetën e përditshme. Po. Unë këto kam qu vetën time komplet. Unë këtu që jam këtu nuk jam jashtë. Disa seriozi aty. A di pse do të o ti gëzim se këtu ka karaktere ndryshme dhe jo gjithë do sillen mirë se jashtë nuk do të sulmoj njëri këtu kurse këtu të sulmojnë për dal mirë vet. Ja po sa. Këtë kemë të shëtu. Po. A la gjatë çonë, a? Po. Au gjege. Tamam. Bukur jeni bo sonte, ajde ullu një ratë të ahune. Bojemi gati sonte për prime. Sa bukur je Ardisa. O, falimin derit edhe ju jeni shumë bukur. Sa e mirë që je bo sonte. Si jeni, si bu kalone? Mirë. Si ishin këto ditë? Për mu jënë konë qëtë, ashëm. A, ca kitë kena po, kitë ndryshë këto ditë e fundet. Qëka ndodhe me ty? Poj... I ko morë këshillat e analistav, edhe shumë ma mirë më ka qitë. E vërteta është e vërteta dhe nuk e mbulon do të djeli me baltë, asë Elisabeta, asë të tjerë se qa mendojnë. Unë nëse s'flasë Elisabeta akoma është sëmurë, nuk kam për të atencionuar në besën time, nuk jam në vitet e saj se jam nën e saj në moshë,
Nuk kam për të ra, po unë kam një familje të madhe shumë, duke nisur gjithë gjaku babaj tim, që Elisabeta ka problem dhe nuk flet me asnjërin dhe asnjërin. Do më thënë, gjithë fisi babaj tim, gjithë ne jemi të këshi, kemi vetëm Elisabeta. Nuk kam për t'i folur, nuk kam për të reaguar fare. Normal. Elisabeta, si të bëm kjo deklaruat që sa po e tha Valentina për ti? Atëherë, halla ime do thotë çfarë do lëgjoj që dali vete pastër. Arsye për të cilin nuk flas me njerëzit që janë të fisit tim, sepse në ditët e mia më të vështira ato nuk ishin pranë meje. Ato thurnin intriga e u gëzuan që unë isha keq në gjendje time shëndetësore. Nuk e bën kur krah babai tim. A mendon këtë Ardisa? Edhe u flas me hallat e tjera përveç teje, përveç teje. Ardisa, përveç teje. Lutem vetëm pak. E kam një lutje shumë të madhe. Po. Për Elizabetën. Okej. Okay. Elizabeta, të lutem mos u shqetëso. Le në hallën le të fol çka të doja, jo? Ti mos u shqetëso, ruje qetësinë tënde, ta ndëgjojmë deri në fund. Jo, thjesht po shikoj fytyrën e vërtet hallës time. Heqiq, sepse ajo nuk ka dashur që unë të vi këtu. Edhe akoma nuk do. Dhe të bëjë lloj-lloj intriga që unë tiki. Po më vjen keq të them edhe të zgjënjej halla që do rri këtu deri në fund. Të pëlqen ty apo nuk të pëlqen ty? Këtu e 6 vite përpara. Kushta i të drejtë të flasësh për sëmundjen time? O, Valentina, kthej pa kokën. Kështu që Ardisa është një sebeb. Ke fytyrë, më shikosh, kthej kokën kthej. Ke fytyrë, të shikosh. Po, shumë. Ke, po ja që s'ke pra. S'ka mund. S'ke si e mashtruse. Elizabeta, të lutem. Bravo. Elizabeta, bravo, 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 thuj gomari që të nxjerr nga balta, jo mush jam besa jote. Nonën e ke qit një pozitë që tash edhe me dashtë më ardhe ajo nuk do të vije kurrë. Vjen, vjen, vjen se kam nën shumë të mirë unë Antigona. Vjen edhe është krenare. Po ti edhe me nën të zënë, halla, mos bëj të fol. Valentina. Mos bëjte flas më shumë. Vjen ajo, vjen. E, mos fare se ti ke uzuar dhe me nënë të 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 zonja Antigona. Jo, no, betom, ju, jo të vinë nëna ime, do po ti, do vinë shumë familjarë të mi për këtë që hapi Elisabeta një gënjeshtë të madhe do të vite. Do të kisha dasht, mos me i përmen nënat, se nënat e shkreta janë në mes dy zjarëve, ajo do të me jetu aty me dy djemë, me dy nuse, ti e në Itali, edhe ajo, nuk është mirë ajo. Që nonat me i thirë, sidomos kur... Po, shumë ajnë. Po, më shumë se ty më do. Lese po fletë ajo. Shumë. Ti, qka e të lypë më shumë? Unë e sens lypë, unë e veç lypë sinceritet, ndërkohë që unë e tashë, ja kam bërë qatë lojë, i kam thanë, bane provokim, unë e tashë dhe unë e s'kam qka tha ma tepër, sepse mundet më thonë shdo gjatë që ka qenë provokim, dhe unë e s'kam qka foli ma tepër, është pa lidhje me folune. Po, apo e shesë qëfar kërkesa ja ke buti një lojtore që një që një ovë. Se kam bo halo, po unë kam deshë në po të dy. I ke besu ma shumë Fredës që një që një ovë, jo, ma shumë se të doshrit tonë që një që dy vjetë. Unë e shofë shumë sene o Jardisë edhe foli shumë sene me ta. Edhe e provokoj, edhe kishë me ta, edhe rri me ta, e këshyre si qëfar gjendje është për me shku një rrjo. E që shishë një nëse, e qka fitove për i kësaj? E fitoj që e këshyre që së është për mu. Nuk është për ty? Po. A e more konfirmimin që do ashte për i Fredës? Po, jo, për i Fredës nuk e more për i klipeve. Se për i Fredës ka marrë gjohë halo, se si po ta thamë bane e shko provokoj e Leon halo. E po ta thamë peti herë. Këto janë pasoj e veprimeve tua. Nuk janë pasoj e veprimeve tua. Janë pasoj e veprimeve tua. Jo, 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 si janë. Ti e ke kërku një gjatë tilë. Unë i kam thënë kur ti e largë meje, po jo e erdhi afër meje dhe ato ty vazhdo të kesh. Marcela, ta kujtoj pak që mas këti klipi ti dha kjo ishte ajo që ka unë e doshta. Nuk jam ajo dhe femre që ti bëj gjëma mra pra shpine. Unë s'baj mra pra shpine. Unë qa kam i tha. Ti pse shep? Ok, ti si femre. Ok, ti si femre. Ok, ti si femre. Ti si femre. Që se je ti lidhu në bordin edhe unë e vitë e bordin, ta shikojnë sy, që ka thoti ti Fred? Që ka menon ti Fred? Ka menon për mua, thu po, kjo femër është koka gjatë. Era, po më ta bëni një pyetje. Por na fal. A mendon që Leo nuk është xhelos? Xhelos mund të më thon. Po. Po se thot, a ti pse s'ta thot? Se mos marr punën kur ti ku e ke pru punën çdo mudat çdo ditë më për lahën. Jo, jo, kemo. Hallall i qoftë aty. Ti di limitet të tina. Hallall i qoftë Leo, që nuk e shpreh, edhe pse vun, e i dhe me i djeg edhe qan prej brenda, hallall i qoftë ti. Po do të vazhdoj lidhja çështë. Lidhja vazhdon. Ai shumë mirë, oj shumë burr. Po, është burr. Ky është burr tonë ja. Me cilë çdo ditë. Po, mos çan nga lidhe lidhe do të na kanë dhënë ndrysh edhe një. Ti ja bën Leo, me ta bën Leo, ti moti kishe marr tesha dhe kishe hecë. Po Allah i qoftë atin që është shumë që duron shumë, se unë edhe besoj se shumica nuk të kishin, nuk durojnë
ka shumë xhelozi, përlamje, ndamje, ribashkim. Ani edhe s'jelet, edhe s'jelet, do t'mi bani mosko. Allah li qoftë Atina. Okej, Leo, Leo, t'lutem, na t'spjego pak ti. A more vesh? Leo. Ta dhe zi shoplak mes emisionit. Leo. Po, ku të më cënë po, po t'kallë zi drajt. Leo. Urnardis. T'lutem, qka është kjo s'jelja? Ashtë se po t'ta bje si tu i thëtë shuj, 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 letë mjerët vesh au ka t'punë. A në s'jelë allë ati në ushe, pra? Ej. Si t'ashtë ka dhe gjyshe? Raporti juj është t'u na kompliku shumë këtë situatë, t'lutem. Nuk mund është mi u qasë ashtë në mes prajmet. O, Ardis, bëtë bëllë dikur, nuk qasë ku jam. Duash me ditë ku je, okej, e kuptaj që ju e keni qasi loj raporti. U se ka maron qasi loj raporti, e ka kjo, Ardis. Së në nuk i shrej mëra, pa kësa e mi bo presjenër. Unë prej te e një vatë fjallë. I ka rëshit, Ardis. Nuk është i ka rëshit, nuk gudzon me rëshit ajo fjallë. Po ashtu, kjo vrejtjo është edhe për ty, Marcella. Sepse të kemi pa që të në kohës, krejt javën të kemi pa me shuplaka, me atë dashtin tonë dhe dhënë shënë daj Leos. Dueni me pas për asysh që jënë të ju përcjell njerës. Edhe nuk jeni të e përcjell një një mesaj të mirë. Leo, të regona edhe së qarona. Qka ishte aj afrimitetit me Fredan? Qka ishin ato shikime? A e ke di që... A po shunë? Jënë të dashme të provoku këto dy vajza? Një ga, Ardise, që tu kështu dollë. Kja është hera e 21 që bënë kjo, e kuptonë. Edhe e kam prit këta për i tjetër fenë në stu, po se kam po edhe e kam prit edhe për Fredë që e bënë. Ty për du me të kalëzu, ti e din e sa ta erë o kjo provokim që ishte në din, kështu që mu nuk mu nësh. Së mu nësh? E po vën klipe. Nëse mu, kjo... E po vën klipe. Marem ka foli. Një gëti, ku tepe fjalla, shohu. A pas ka rove për e provokimeve, pra? Rove për e provokimeve, pra? Mirë më në regullës. A pas ka bo provokim aja? Qka ka rove për e provokimeve, pra? A po më letë foli, shak i pove që ti? Qka pove? S'ke ti këto, ke mbanja. Une, di që ku mbo, une, di që ku mbo, po. A, Markella, të dëgjumë bre ty. Mishpak, bëllë mshele. Lute, së mshele. Nëse kjo më vjen, nëse kjo, ose kjo, ose ajo, në drejtuat një bësjesh nësë më i rrëj seriosme. Ja, du të më i bësjesh edhe te. Marcella, do gjumë. Në shërë tipi ashtë, më thënë, e kompate, e kompate, oke, është e lidhme me bordhin, edhe hajtë po e lo. Marcel, në është ta Leo, nuk ta ka përmend, e i dje par dje, po arsua Leo, s'pse ka ardhën këtë format, ka qenë afrimiteti ëtë me bordhin. Ani të ma përmendit, ma thuje. Ka piratë ma shumë e cunë, djali i kalion krejtë sa në t'jashtë ka ardhën këtë shpi, pa e pas plan heqë për ty. Ardis, dhe me ta vërtetu ty, dashnin që e ka ndaj teje. Dume e cekve që do t'iska Ardis, ma se jemi në prime. Po. Ta thëmë sinqeresht, nështë jemi ma lojtore që t'ishe e dhe ma imë shefti. Po në diska du me thonë, po t'kish ardhë Leo për luj. O që ashtë mje ta kësha lujtë viktimin për Marcel, sot kësha qitë krejtë pushtë, e vetën e kësha ju për pjetë. Qita ma jenë me. Pa dik. Ma jenë me. Ma e që si kështë qitë po është të sojnë. Po, që ta... Rinesa, fillimesh po du me të përgëzu për guximin dhe për forësën që e ke gjetë me ndoa këtë histori me neve, një nga historitë ma trishta që i kemi dëgju që sa sezona. Këto e kom gjetë atë forësën, më shprej me hek ato që jam e mbyllëne, me shprej menimin, që ashtu edhe në qysh e kam. E di që ti e ki shumë të fështirë kur bëhet fjallë me folë për emocionet e tua, kemi kuptu që ke kalu në për shumë vështirësinjet. Po. E kemi pas mundësin edhe në sezonën e tretë me e dëgju rëfimin tëndë, por ke thonë që nuk je halo e gatshme. Qatë herë jo. Qka ka ndryshu tash? Tash, prej që morë këto edhe një... E shëtë që smëdhët me të këndështu kërkosh adin e shprej menimin të në të lirë. Me kriju raporte me njerës, me njoftu njerës, milion njerës me të njoft për personin që je... Këto, edhe pse fillimi u konë shumë shtirë, se i në konë kam mira e kështu, amo këto e shovetën që adin mëj mu shprej, edhe pse nështë asë të kuptën, dikush tjetër që nështë atë të poja është të kuptën, abiden, edhe
qëtash. Që me thonë, këm bo shumë as një njëri, ma kam bo dë, për shamë të bënu me e motër, mësu kush ashtu, se abedin, më kam thonë, bënu me e motër, edhe së më kanë kuptu. Të kam bo me pas kompleksa? Jo, po më kanë thonë, bo kishe me e motër ti, mësu shprej krejt emocionet, së më kanë kuptu, abedin. Sërisht kajta me historinë tane, sepse edhe pse unë e kom ditë edhe e kom dëgju edhe ma heret. Kjo pjesa e historisë prej momentit kur ke ju në shpe edhe deri sot, ka kriju një tjetër rines, një vajzë e cila nuk e ka në lanë rethonat me qenë fëmine i herë. Një vajzë e cila nuk... ka pas kohë me menu se që ka pëndjenaja, duke pas halët mdhaja, ekonomike, shëndetsore, të natyrave të tjera. E tha një fjali, kur hupi babi, kur si shte babi mo, shumë gjane janë përzi. Normal që përzien, sepse mas nej vendimet shpërndahen dhe përgjithësia shpërndahet. Bravo! Qushin? Puna. Te e mirë. Më së mërzet. Se më jenë të kalonë në dhe. Te qushin? Mirë, mirë. Qushin mirë jenë të kalonë. Super. Të qika e me... Rënore, qush është? Namasht. Po që shë kom operu e zërësërë, mirët, namasht tash. Por që ata s'po mujt me ardhe të që tash, thëmë dhe i rrë, namasht. Të që shë kërën? Që shëtë. Jëm lëdhe, jëm mërëzikët e ta në më kanë. Nësë më zëtë. Ti, që shë bazë. Mirë. Qërë në në që pa thëmë. Qika jam me fjallë, me debat tjetër, kujna më së merë. Këshurë e lujën ta une, se ti jetë qika me më kjerë. Heqë më së mërzit. Ty të këmë pru këto, po... Por me mjallon kallin vlasnive. Ves lëvjen ta me këshyre edhe me Valentinen. I qëma ne përshëndes Valentinen. Që mëse më i thonë i sanë. Parim dhe jështë shumë bejtë. Rinesa? I valoni, parim dhe jështë shumë. Këm dë gjanëm, përshëndetje për mamin e Rinesas. Po shëndetje, Ardis. Për shëndetje, Zoj. Jemi shumë të lumëtër që je këtu me neve sëtë. Faleminderit shumë për teje që keni dhënë me orë këtu me poqikën. Po shëndes edhe Antigonën. Ti edin vajzën tënde, edin sa e fort është Rinesa, ajo nuk ka nevoj për mbështetje në kërkujteq. Unë e këmë poqikën këtu, për mjallon krojnë dë vlasnive, e jë për tjera... Edim edhe Rinesa ta është e bo. Po. Ki nevoj me umërzit? Nuk kom qëka baj. Edhe besoj që Rinesa kom i marë krejt këshillat e tua. Ajde, për shëndetemi, të falenderoj edhe një arë që ke vendos me arë. Në Rinesa? Po? Lutëm, letë pretë aty mami të dhoma zes, ta shë vjen dikush prej stafit me e marë. Ajde, Rinesa, këthejemi në dhomën e ditës. Për zotën,
E di. Unë mendon se si për vete, sepse edhe unë kam çu shoqjet e mia me provoku. Dashurin tim. Edhe vje momenti që ata kanë përfundur unë kravat me ta. A kupton? Po të kuptoj në ty se ti e ke pas për të ecaj, hajti. Unë kam pas për të. Përderisa është ndom të anin, unë jam ndoshta. E kuptoj nëse ti ke desh edhe më shush një më të edhe me e desh të kajta ti, se të shaun e di, e së të nëjnë. E di që e ki desh më posë shush një të sinqerë, më së mëndon që se di. Këna, a ki po kur të mëndosh për të mirët? E di, e di, unë, se të asha. Këtësen, ke qëra ka, ke qëra të shka ndohë. Unë jam i gjozë që e kam më ftyrë. A ti, unë më shumë ku mëndosh me bo t'i shka mirë, ka darë të kondën, mëndosh me bo keq, keqa ma keq. Ti që rakam dirke, hajde. Kurse në vëshë një sen? Unë jam i femër që unë të them sy, si që thash sot sër. Dhe kisha pranu, fajnë pa, e kam pa, e kam pa. E ja ju zdrejtova saj, po. Ke thonë me provoku, kaq. Unë e pranova, gjithë se si. Ti bët që dush kënë drejt meja, së me interesan. Po të deshëm penalizop, po të deshëm bët që dush, po së që... Jo, më pëtëm kur të vje mundësia. Kur të vi mundësia, okej. Të është ka më të penalizu, për kujtë. Për këti? Që më të penalizu? Në më posë e në shumë. E të pa. Këmë atë se, para më se bitch. Por që mendimi është e lirë, ndjenja është e lirë, edhe apëlqimi është e lirë. Për mua. Që do është të ndodhë, më për ata që e du dhe apëlqej, më ftoj dhe në fundë. Asë nuk interesant. Ose që soli, se bëhet mirë. Jo, se s'kam nërëve të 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 lutëm. Nuk ke për të të nërëve para absolutisht asin në gjyë, nga kjo mi mënd ti me mua nuk do kesh asin loj kontakti. Të lutëm, a bon me e që kërvatin se do rria jo aty, shko ke kërvati që ishe fire? Jo, oke, mune le kërvatin ti. Leje, ta lesh. Po jo, burë, po le tri ajo mëse luni, po le tri Elisabeta. Jo, jo. Jo, jo, atje do rri unë ku jam tani, Andre, se nuk do mërë krevatët ti numërë me rallë. Unë do rri atje ajo, nëse do t'i iki nga krevatim është e lirë. Shkron krevatë të në të borë. O, njeri ti, nuk të këtojnë gjemë dhe ti unë, Andre. Ja, bujdo. Që është kjo? Ku, ku, ku do me flejtë? Ku është kjo? Që është kjo, që i bjenë? Ku, ku, ku do me flejtë, që i bjenë kjo, të të më thonë? Mirë, hajde. Që do me thonë kjo, putë pesë? Që do me thonë kjo, kuku, hajte? Mi hajte. Jo, po mi hajte. Hajte pra. Jo, jo, ka dhe marësien, që kesha i bje kuku. Pritë se shpejtë. Ha? Pritë se shpejtë. Për shko? Për me flejtë, po. Vetë me flejtë. Vetë? Po. Ok, ku të flejonë? Të revati. Okej. Shpejtë me thome. Shpejtë, ha? Okej. Jo ishë pësë më praktesh. Ja hizë të është mësë në prekë mësë i shpejtë. Hizë... Ja, ja se shpejtë, apë thushë. Kërë thejë se për qënë te? Bardhë vjenë. Kështë është aji? Kështë është aji? Njerë i me shpirtë njerë. Po e një fshë dhe shpirtin? Që? Që e që e? I kurit? Prej kurit? Prej jashtë.
Nice to meet you. Ka ngecë aty. Si kalëm punët jashtë ata? Edhe ju furtejnë mua. Të shi, atë natë që unë e din ti, erdhë ku unë, të shi unë... I dhe fshesëm, po. Pas të kjo që bërë një futë... S'kishtë nga të vendë. S'kishtë nga tani, s'kishtë nga të vetë. Po, se hengri portën nga ty. Nuk kishtë, një pa vëmendje, pas të nga... Unë e një rova tani, që me bërë për me kriju... Po. Shkoj ati. Po, në manë. Dhe që thonë ata si janë takuse, dhe unë tisha së ta flisja këtu të vërtetën, se do më vinë të zorë, po ata i dinë shumë një gjera dhe më mirë se ne. Janë taku e kanë bërë punë dhe tyre, thjesht këtu ka qënë një i këti se vide unë mrapa. Vazhdo t'i lojnë se do vide unë. Po mos vazhdo lidhje serioze, lozë sa t'lozë se do vi unë për të prishur ty ata lojën dashurinë falcë që i shetë. Hec mej se vë t'kapi boksa. Po t'kapi boksa në tyve. Në pushtë. Në pushtë do vazë. Në pushtë. Në pushtë. Në pushtë. Ай, кукуза.